Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Me Venusin dhe Marsin në harmoni të plot, do të jetoni në momente të papara. Do të zbuloni ndjenja që i keni harruar prej kohësh. Ata që janë vetëm do të kenë mundësi shumë të mira për të nisur një raport të favorizuar nga yjet. Në sferën profesionale do t'ja dilni më së miri, ndonse do të keni angazhime të shumta. Demi. Në dashuri do të jeni më së të shpërblyer. Partneri ju adhuron dhe do të ndjeni një stabilitet të fortë në lidhjen tuaj. Për shumë prej jush është momenti për të folur për martesë, bashkëtesë apo fëmijë. Ata që janë vetëm do të vijojnë me një njohje, por nuk ka ende diçka përfundimtare. Marsi dhe Saturni do t'ju japin grindën që ju duhet në punë. Binjakët. Ndonjë mosmarrveshje në familje do t'ju përkeqësoj humorin, por do e thoni në sy atë që mendoni dhe kjo gjë do t'ju shkaktojë probleme. Parashikohet një intensitet i madh me partnerin, i cili do t'ju vijë shumë në ndihmë. Ata që janë vetëm do të jenë të rrethuar nga shumë miq dhe do të gjejnë një vlerësim të madh në grup. Disa pengesa në sektorin profesional do t'ju pengojnë që të mbyllni një pazar apo investim. Mos u demoralizoni, gjithçka do të shkojë mirë. Gaforia. Një tradhti për shumë prej të lindurve të kësaj shenje nuk do të jetë lehtë për t'u pranuar, sidomos për ata që e kanë hapur zemrën për një partnere të re. Është e kotë të qani atë që kanë ndodhur, më mirë të ecni përpara. Një person i shtrenjtë mund të shfaqet në jetën e atyre që janë vetëm, duke i dhënë ngjyra asaj. Në sferën profesionale mos u largoni nga detyrimet, por mundohuni të jeni të përpikt. Luani. Do të jetë një fillim jave e mbushur me të papritura, gjatë së cilës nuk do të keni kohë për të mërzitur. Ndonjë e papritur me personin që dashuroni mund t'ju hutoj. Ata që janë vetëm në sajt të mbështetjes së Merkurit dhe Venusit do të përjetojnë një pasdite për të çdo pritshmërie. Sa i takon punës, ndonse nuk keni parë ende rezultate konkrete, shumë shpejt do të vinë shpërblimet edhe në vlerë monetare. Virgjëresha. Nëse jeni çift, tregouni të gatshëm për të komunikuar dhe të bëni her pas here tolerime të lehta. Ata që janë vetëm do të bëni mirë të linin veten të lirë pas një presion dhe të hetojnë ditën si të tillë. Në sferën profesionale, kjo e hën do të jetë super produktive dhe organizuar. Një pjesë prej meritës suaj dhe një pjesë prej hënës e cila mbron sektorin tuaj të punës. Peshorja. Ndonjëherë është e vështirë të shkëputesh nga kujtimet, të pranosh ndryshimet dhe fundin e gjërave. Bëni mirë të vlerësoni anën tuaj të mirë. Në mbrëmje do të dalin në pa disa momente të rëndësishme për jetën në çift. Disa nga ata që janë vetëm mund të kenë të bëjnë me një ishin e tyre që nuk e pranon të heqë dorë lehtë. Nëse keni nevojë për bashkëpunime në punë, zgjidhni dikë që e njihni mirë dhe që e dini se nuk do t'ju hapte lashe. Akrepi. Mes shifteve gjatë kësaj dite do të konfirmohet bashkëpunimi dhe interesi i përbashkët duke sjell një intensitet perfekt dhe një lidhje të qëndrueshme. Për disa nga të lindurit e kësaj shenje që nuk kanë një gjendje të qëndrueshme emocionale, pranvera do të sjell surpriza. Parashikohen të reja të rëndësishme në punë, të cilat duhet i vlerësoni mirë para se t'i merrni përsipër. Shigjetari. Yjet nuk parashikojnë gjëra pozitive, por duke parë natyrën tuaj, dikush do të vendosë të ndryshojë diçka. Mund të ndodhë një krisje e madhe në çift. Është një moment i mirë edhe për ata që janë vetëm dhe që kanë tundime të reja. Priten zhvillime të reja sa i takon punës, por jo shumë premtuese. Një transferim në detyrë mund të ndryshojë totalisht programet tuaja. Britsjapi. Në dashuri ka ardhur momenti për të hedhur një hap të rëndësishëm lidhur me personin që dashuroni. Për ata që janë vetëm nuk priten gjëra shumë premtuese. Në punë mundësitë për të bërë karrierë janë të shumta ndaj duhen zgjidhje të vendosura. Ujori. Perspektivat janë të mira për raportin në çift ku pritet të hitni edhe hapin e maf. Nisni të mendoni me shumë qetësi por pa u nxituar. Ndikimi i Marsit ju hap rrugën atyre që janë vetëm, të cilët mund të kenë takime entuziazmuese. Ndonjë ide gjeniale në punë mund të zhbllokojë një situatë tuajën, e cila është kyçe për të vijuar bashkëpunimin. Peshqit. Në lidhjet sentimentale zyrtare pritet një digjit humor dhe me pritshmëri të mëdha. Ata që janë vetëm mund të kenë një takim të rëndësishëm. Sa i takon sferës profesionale, pritet një ambient i favorshëm, i cili do të shkojë drejt përmirësimit. Horoskopi në Top Albania Radio.